Oynuyorum annemle. Sadece yamukta ben evde daha tiyatör. Çok saat peşinin şey atıl kaldı iş kapı ku atıl kaldı ayağı örtmez beni. Sen şöyle vakit kaldı ya örtse şey atıl şu. Ama bu şey yok. Ama lüf ve naif şad ama yıl. Ne kadar lüf ve şad. Ama lüf şu çıda. Bir dakikini ve po. Çüş dünür ve bo. Peyzeri var nüfkünü kratı. Epey kratı güzel var. Şimdi bakalım. Ne şey be. Ama mi şey biyekim. Şok. Arsi yapsa sonra ne mama pop tüyren arsa nuk eçez kameran. Nuk eçez. Naşta eçez nane. Naşta şok. O naşta bre şok. Naşta naşta. Naşta eçez. Naşta eçez. Naşta nuk eçez. Ve işte da tek kişi uçan işte süper artık olamaz yakarmayın pek oğlum şu kapıya yapın filokun şu kıştaşma olet çane apıçık ney yapam şok çıkmay. Yaşlı ifle okun kuştu. Min yerim, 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 min yerim. Yatır eşeğim. Nerede? Rok. Çıtaş kini ve po kamerdol çet pozu da kini ve po mopen ek kalt. Kini ve po stüpent kalt. Değeri ku. Değeri işte. Ose Sudi. Bir kut abi ne mort işte. Çe de işte şok de işte çe. Değil işte günüme pot kaldı. Değil işte o günüme pot kaldı. Biz daha işte. Tanırda ben ne istersin. Çe. Şok. Şimdi direkt yapamadım. İşte o günüme pot kaldı işte. Şimdi mal yaştı kal. Devrete gel rosa. Tut şu kola da rosa şu çe kola kola kola. Ne yapıyor kan kret? Şimdi şu başka bir kola var ne iter? Şu komşu ne bu? Diye git mal. Kimi çant? Бесли махабный чонд, беслими. Беслими, о, бесли махабный чонд. И фален дран лиуна кер плацана. Тварса плацана кес. Завалой плацана кол. Валой цуат. Dırdırdım bırdırdırdırdım. Bırdırdırdım bırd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 ır
Flokën, flokën kam jep, flokën, flokën kam jep. Unë kam jep flokën. Që shuk, ja jep a flokën të shkoj se në s'ka asë më rasën. E po që që shkem fillën flatëpem. Që në e farë ndryshimin. Një me po ndryshim edhe matë madhë shuk. Star. Për një sekund. Që shuk ndryshimi pak. Që po ndryshim qëta. Dhe shkja kuda. Kina me po edhe ma shumë ndryshim. Tash me mu.
Se sa veç me pazar. Se. Për ju veç au qatë në sekunda, më qamë vynë shokë shumë. Për veç dhe iste shokë me kohë, me juve. Dhe shumë gëtë. Kërëpja e për flakën shumë. Pasë delë gëtë. Sve gjojna me dollë gëtë heqë, pja një shumë për i funë. Shtë Zbatë sen tash, këna të kolëm qështë Qështë pëm të më vore, shuk jam të jam të më shku për së nërva Ashtë ta shuk dy edhe Roblox, sëd Në ashtë Din në ashtë të luj Thun jo me lua, mës me lua, me lua, mës me lua Po jo Lina Roblox, këna me lua Të li luj, Adopt Me Murder Mystery Dë edhe lua tjera Peshe shok zrival me kon shkepem Uhull, ku akon Qyre pja e pëm flakën shok Mos ka kon full, a mos ka me kon full Qështu shok këni me po më rral me epizoda këni me po Ka me këni me po si film, qëta Ju si film a mo këni me po me epizoda Të në po pëllatë sene, pëllatë ndryshime, pëllatë shvija, pëllatë sene. Ka me lume shok të mi, gjithë shka ka me ba. E shimi e shok vetë mi shok, në ashtë akur të qojnë, me bashkë të. Pip, së me me ba. Së zdi, zdi, zdi. Zdi me bashkë shok, edhe. Në ashtë anë një ndry shok. Jo, shala nuk shala një thamës me shala shok, se ja u kallëzë që e qëtë zvidon për një menjë të bëne dhe i kallëzë që e këmë qid një, se e këmë E më falë një shok për qëtë vidon që s'ku mujtë me full Jo që të vidon Ato të dyten Jo As ato kërkimi gëlldave Kërkimi gëlldave, jo ato Qëta shok të emeli dhe bazin, më falë një që s'ku mujtë me full Në falë një Peshen e shuk shfarë në dëshimi është bo që të Më është sepse s'me bëj me lava është se shumë keq Shumë keq me bëj me lava Të që e bja futëm qështë, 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 qështë Pesheni shok, pesheni, pesheni, pesheni Të flerë njerë e shok që në matëm qështë së pëmëjë Flej ma shpejt, flej, flej, se thash me qitë 300.000 bejda Thash me flej Flej Ava, këtës Cëllën betë shok flej da Qëta të mesmin Gjithë shkja shok bëhët me të mesmin Pëso bëtho me të mesmin shok Nështë e kuptani Në është ta shok e kuptani Në është ta shuk Në është ta Po në është ta dhe se këtaj Po në është ta dhe ashëm Po në është ta dhe se ashëm Qysh? Qysh të në lo? Juru këtë alon nga kja Kjo virus shuk Edhe Po që të fat Me kalli Po që më fat me kalli u këtë Këtë virus Këtë virus të ishët Pjani zem qështë
Shoku Shakespeare Brother Gold Star TV, like and subscribe. Po bëni edhe aty një like, subscribe. Sëse janë një channel shumë e mirë, veç ama zdi cilë lunë edhe cilë nuk lunë. A lunë yrë dhe Arlindi, edhe unë e kam e mre në Arlindë shuk. Se zinë për të mëllë. Edhe a shuku që e kom po viden, krikimi i gjoldave ka po se mre në yrë. Edhe kështë të qenë, dhe zdi qa me bo. Tash. E kam vidha të emra, nuk e kam emrin që është një. Si jene. Kështë e përbojnë ashtë qështë qështë të kollëm që të vend. Pjepëm flokën. Përshin shoku bo në ndryshim shumë e madhë. Qështë ke plët pëm këtë nuk është më. Tash nuk kam e konë më me pëm. Tash kam e thoni, i kam e konë një thotë në shpia. Kam e konë në shpia, nuk kam e konë me pëm. Kam e më kam e bo bazen, kam e bo gjithë shka shuk. Prish ishte druma. Për shëbën që ishte dhe peshen e shuk. A peshen e, a veç a peshen e farmoli. Veç a peshen e shuk. Ue. Peshen që a peshen e që të grupen. Si që më të ketë këtu. Shuk. What the fuck? What the fuck? What is the fuck? What in the fuck? Hey, what the fuck? As in what? Zombie? All of the zombie. What the fuck? Zombie on here. Zombie. You are dead. You are absolute. Here we go with rotten flesh. Kosht rotten flesh, uk rotten flesh. Kosht mëre qëke. Hey, nëv. Nubi, hada dhe stëndil, hada dhe. Hada brendi, o majmon. Dhe shuk, s'ka vin, s'ka më shamë. Që dhenin? Që në shpëm rrinë drut në ajrë. Ka me dhe shka i dru edhe po rrinë në ajrë. Qukë këtë do, oa, what the fuck, this is a zombie. Për kime dollë jashtë dhe? Pa, lidhëm që kime dollë edhe kime kollë që i shkriti. Për bëllë mirë kinoj. Dora dhe zëtën. Ka me bo shukë. Jo, ju ka me lu. Pa nështë ta shohë, ku më vikë me dhe me fshinë nga vlogë, se në se në arë shlapë, se s'po mi me bëmë të në rapë përët. Se shumë megabajtë, shumë gigabajtë po më vynë edhe. Po mi merë një video po me shumë megabajtë, sa e gotë për bëjë. Sa e gotë që janë 13 mira. Sa shumë. Sa shumë shumë, më së bëmë ma shumë e jako të anëme. Thash i murakit megabajt. Dhe të ma shumë shuk që bebajt, nështë ta hina dhe live. Dhe fësha ma shukë nësë ja fëtë në atë. Bam mod, bam mod, mësëm bë, bam. Ska atë. Bam mod e mësëm bë. Unë e shra apë të bëni, apë më bëni, a kam views, a s'kam views. Të qyri. Dhe tani, e në në like, subscribe. Vrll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 l
kuj jam hi. Që shuk e kokit pëmën që keshtës, zdisha pat nuk u kalke shuk, të një prisha dhe e bon e pe. E prisha dhe nuk u kalke shuk. Shuk më gavë në dhe në sot, të së të të në shatë në sytë. Shuk arsia pëse në nuk ju me vlog të amin se nuk kam. Së kam, si kësha lu. Kësha bo video për 10 me ta.
Për ditë, për ditë, për ditë, e shuk, që kjo është videoja për sot, mirë bofshim. Keni me po, plen në shumë, keni me po me pjesë. Të e dë gjullë gjyshin të më të fëllë. E dë gjullë në background gjyshin të më. Fali, fali, fali. Shuk, kjo është e videoja për sot, mirë bofshim. Ishte super videoja për sot. Në orë është super videoja tjerë. Sepse nuk përme e lujen që e kanë që po lujen bro edhe Cold Star TV. Ashtë sëmë shumë nga ba tjerë. Se kësha lujen që për juve. E shro këtë është e videoja për sot. Mirë po fshim like, subscribe, share and comment. Edhe ju bëj mod.